الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falendrojmë Allahun Gjellë wa Ala, i dërgojmë salavatë dhe selamë më të dashurit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun të baraka wa ta'ala që Allahu të na mundësoj të shfrytëzojmë këto net dhe këto dit të mbeturat të bekuara nga ky muaj i bekuar i Ramazanit, si kurse që lusim Allahun Gjalla wa Ala që të mos jemi prej atyre njerëzve të privuar që Allahu do të na privoj prej mirësive dhe begative të këti muaj, e në veçanti prej mirësive dhe begative të natës të madhe të Kadrit. Sonte kemi zgjidhur ajetin 45 të surës Kaf. Në fakt, 4 fjalet e fundit të ajetit me të cilat fjal përfundon edhe surja Kaf, nga sa ajeti 45 është me i gjatë. Allahu te baraka wa taala e përfundon surën Kaf, respektivisht ajetin 45, me këto fjalë: Fadhkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Dhe ti, o Muhammed, përkujtoj me Kur'an ata të cilët i frigohen dënimit dhe kërcënimit të Allahu të barak wa ta'ala. Të nderuar vëzër, dëgjajni këtë hadith madhështor, i cili hadith në vedisan dhe në tregon si e përjetojnë apo si e kanë përjetu me laqet zbritjen e Kur'anit prej Allahu të baraka wa ta'ala. Transmeton në Wasi ibn Sam'an radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë: Idha arad Allahu an juhia bil emri takallama bil wahyi. Thot pejgamberi aleyhi sallam, kur Allahu fuqiplot dëshiron që të jetë urdhra me shpallin e ti, takallama bil wahyi, Allahu flet me shpallin e ti, me wahjin. Akhadhat as-samawati minhu rajfatun aw ra'datun shadida khawfan. Kur qejt shtat pal qej dëgjojn urdhrin i cili vjen prej Allahut, dëgjoni me vëmendje, mundoni me u koncentruar këtë hadith dhe me kuptu si e përjetojnë qejt edhe me leqt shpalljen e Kur'anit. Kur shtat pal qej e kuptojnë dhe dëgjojnë se Allahu po do me zbrit shpalljen, dridhen dhe kanë frikë të madhe. Shtat palë qej ra'detun shedide khaufa, përjetojnë një tmer të madhe min Allahi azza wa jall, prej Allahu dhul jalal. Fa idha sumi'a dhalika ahlu samawati, fa idha sumi'a dhalika ahlu samawati, kur e dëgjojnë shpalljen që vjen prej Allahut banor të qejve, me laqet, sa'iku wa kharru sujjada, gati sa nuk e humbin vëdijen, me laqet, dhe bin sejde me një herë për Allahun dhul gjelal. Fejekunu awwalu men jërfa'a ra'sehu Gjibril, mas i kanë ra sejde krejt banor të qejlit, me laqet, i pari i cili e ngrit kokën e ti prej sejdes është Gjibrili a.s. Fa ju kellimuhu Allahu min wahjihi bima arada, dhe Allahu dhul gjelal i flet Gjibrilit e inspiran me ato qëfar Allahu dëshiran prej Kur'anit.
thumma yamurru Gjibrilu alel melaike. Pastaj Gjibrili, pasi që ka pranu urdnat për Zotit, pasi që ka pranu shpallën për Zotit, kalon në prezencën e melekëve të tjerë. Kullama marra bi samain sa'alahu malaikataha. Në çdo qiell, po flasim për 7 palqej, në çdo qiell që parakalon meleku Gjibril, meleqët e qejve e pyesin Gjibrailin alayhis salam dhe i thonë: "Madha qala rabbuna ya Gjibril?" Çfarë tha Zoti jon, o Gjibril? Fa yaqulu Gjibrilu qala al-haqqu wa huwa al-aliyyu al-kabir. Thot Gjibrili, Allahu e tha të vërtetën. Allahu e tha hakun. Wa huwa al-aliyyu al-kabir. Allahu është më i larti dhe më i madhi, jalla wa ala. Fayaquluna kulluhum mithla ma qala Gjibril. Dhe mas kësaj fjale të Gjibrilit, të gjithë melaqet e përsëritin të njëjtën fjalë. Allahu e tha të vërtetën. Huwa al-aliyyu al-kabir. Allahu është më i larti dhe më i madhi. Fayantaha Gjibrilu bil wahyi ila haythu amara Allahu azza wa jall. Pastaj Gjibrili prej qiellit zbret në tokë aty ku Allahu e urdhëron. Apo e shihni të nderuar vëllezër, çfarë përkushtimi, çfarë përkushtimi e kanë meleqët dhe çfarë frigë të madhe dhe si e përjetojnë zbritjen e shpalljes qejt. Atëherë ku mbetet njeriu? Për ato Allahu te baraka wa taala i drejtohet Muhammedit alayhis salam me këtë pjesën e ajetit 45 nga surja Kaf që ne e kemi zgjidh. Fadhkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. O Muhammed, përkujtoj ti besimtarët me Kur'anin. Man yakhafu wa'id. Ata që i frigohen dënimit të Allahut, ata që i frigohen xhehenemit, për kujtimi i Kur'anit atyre u bën dobi. Apo veç ka tha hadithi, në momentin kur melaqet në 7 palqej e dëgjojnë shpalljen e cila zbret prej Allahut, sa i ku gati sa nuk e kanë humbë vetë dijen, wa kharru sujjada, krejt melaqet bin sejde. Pse bin sejde? Në shaj respekti për madhrinë e Allahut, në shaj respekti dhe përkushtimi dhe serioziteti që Allahu pe zbret Kur'anin. Fa awwalu man yarfa'u ra'sahu Gjibril, i pari i cili e ngrit kokën e tij prej sejdës, Gjibrili alayhis salam, më i madhi dhe më i pari i melaçeve. Ku jemi ne vëllazër prej mësimeve dhe këshillave të Kur'anit? Ku jemi ne? Të ndëruar vëllazër, muaj Ramazanit është muaj i Kur'anit. Dhe haku jon dhe obligimet tona karshi Kur'anit, unë kërkoj që të ndalen telefonat, të ndërpritemi prej dunjas spaku. Tani është koha ora 1, zbesoj që dikush ka nevojë të kontakton me dikon në telefon. Do të thotë, le të edukohemi karshi Kur'anit, se obligimi ynë ndaj Kur'anit nuk nën kupton vetëm leximin. Mirë po, obligimi ynë karshi Kur'anit për pos leximit nën kupton kuptimin e Kur'anit në formën më të drejtë, meditimin rreth ajeteve të Kur'anit dhe jetësimin e Kur'anit. Të ndëruar vëllezër, sahabët e pejgamberit alayhis salam, mas parti vet Rasulullah alayhis salam, ka qenë njëri i cili është ndiku te i mase prej Kur'anit. Një nat kur i ka ardhur Gjibrili alayhis salam edhe ja ka zbrit ajetin 190 dhe ajetin 191 prej kaptinës Ali Imran, pejgamberi tër natën ka fal namaz me këto dy ajete dhe aq shumë ka qajt kur o ardh Bilali radiallahu anhu me zgju për namazin e sabajt, e ka pa mjekra e Resulullajt ka qenë qull prej lotëve të Resulullajt, edhe vendi ku ka bo sejzde pejgamberi, a ke pa kur derdhë në tokë uj që shbohën shenjat e ujit, ka qenë për plot i lagur prej lotëve të pejgamberit a.s. Në një rast tjetër pejgamberi a.s. ka thonë, shejjebet një hudun o akhawatu ha. Pejgamberi thotë, më ka zbardh, mi ka qitë thinjat surja hud edhe motrat e saja.
qatë shumë është ndiku pejgamberi alejsam pe Kur'anit. Nëse ne dëshirojmë që Kur'ani me na dhuru neve këtë efekt që Allah po na tregon në ajetin 45 të surës Kaf, fadhkir bil Kur'ani men yakhafu wa'id, përkujtoj me Kur'anin o Muhammed muslimanët, se ata të cilit i frigojnë dënimit Allahut, Kur'ani ju bën dobi. Wallahi nuk ka ilaç më të mirë për zemrat dhe për ato zemra që janë të zhytura në gaflet e janë të shpërqendruara te hutura më shumë se Kur'ani. Ndëgjoni, dhe me këto po e përfundoj se koha e namazit, një rast të bukur nga historia islame. Fudail ibn Ayad, një hoxh i madh, i cili ka qenë hoxh dhe ka qenë një prej adhuruesve më të mëdhenj në kohën kur ka jetu, para se më u bo musliman i mirë e më pas edhe hoxh, ka qenë i devijuar. Ka qenë në një rreth dhe një shoqëri të keqe, ja u kanë nxon pritën njerëzve. Ka pas raste kur ja u kanë nxon pritën haxhilerëve dhe i kanë plaçkit. U dashuron një vajzë dhe në një natë prej natëve ka shku të shtëpia asaj vajze me bë përpjekje me e pa të dashurën e saj. Dhe ka hyp mbi murin e shtëpisë kjo ngjarje para 12 shekujve. Imagjinoni çfarë shtëpia kanë qenë para 12 shekujve prej lloçit. Dhe çfarë mure dhe shtëpia të vogla. Po kjo vajzë në të cilin është dashuru Fudaili e ka pas një kujshi, ai kujshi ja u kon musliman i mirë, edhe ai natën ty fal namaz natë, o dal si më thon në balkon. Ai po fal namaz, ky u hyp në mur, por me nguc edhe me mu për kujdes për të dashurën e ti. Dhe duke fal namaz, kujshia i kësaj vajze o kon duke i lexu ajetet prej surës Hadid. Dhe për një moment kur ka ardhur te ajeti ku Allahu fuqiplot thot: "Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah." A nuk ka ardhur koha që të rënqethen dhe të zbuten zemrat kur përmendet Allahu? Ai po lexon, po falet. Ky kret një botë tjetër, ai një botë tjetër. Kur e ka ndjekë kët ajet, alam ya'ni lil ladhina amanu, a nuk ka ardhur koha për ata që kanë besu, për besimtarët, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, që zemrat e tyre të rënqethen kur përmendet Allahu? Ka qenë mbi muri hypum duke e vrojtuar të dashurën e tij, ka thonë: po ja Rabbi, o ardh koha zemra e me të mutut për ty. Ka zbrit prej murit edhe o pëndu te Allahu Dhul Gjelal sincerisht, dhe e ka marrë rrugën e dijes, dhe dija e ka jep efektin e saj, është bo njëri i devotshëm, sa që në një kohë, në një periud kur ka jetu kënë Mekë dhe në Medine, nuk ka mujt me bo i badet as kush ma shumë se sa kënë njeri kur ka jetu në atë kohë, sa që njerëzit e kohës ti ja kanë japë lakabin Abidul Haremeni, i badetqia më i madhi i dy haremeve, në Qabe dhe në Gjamit pejgamberit. Apo she qësh ja kanë ndru jetën komplet një fjale e Allahut Dhul Gjelal. Andaj ne duhet bëjmë përpjekje, duhet ja hapim zemrën ton Kur'anit, me qëllim që Kur'ani ti prek zemrat tona dhe të arrijet efekti Kur'anit se Allahu Dhul Gjelal herën e parë natën e kadrit kur e ka zbrit këtë Kur'an, drita dhe këtë Kur'an e ka ndryshu komplet njerëzimin. Kur'ani ka ardhë me ndryshu njerëzit. Drita e Kur'anit është e fuqishme. Kur'ani e ka ndryshu botën dhe njerëzimin. E ku je ti dhe unë? Apo në ndryshon Kur'ani? Apo në ndryshon Kur'ani? Andaj sonte kur dalim prej xhamisë dhe shkon në shtëpinë tënde për syfyr, mundohu me meditu dhe me mendu pak rreth ajetit 45, i cili është fundi i surës Kaf. Fadhkir bil Kur'ani men yakhafu wa'id. Allahu e porosit Muhammedin alayhis salam, përkujtoj me Kur'an ti besimtarët, se ata të cilët i frigojnë dënimit Allahut, ata me të vërtet përkujtohen dhe marin mësime dhe dobi nga Kur'ani. Allahu e bëft Kur'anin pranverë dhe freski për zemrat tona, e bëft Kur'anin dritë dhe nur për gjoksin ton, e bëft Kur'anin ilaç për shpirtin dhe mendjen ton, e bëft Kur'anin shkëlqim të brengave tona, e bëft Kur'anin largim të telasheve dhe derteve tona. Allahumma amin, wallahu a'lam.